Krye demokrati Lulzim Basha ka reaguar për mes një postimi në Facebook lidhur me debatin me socialistëve në Shkodër, sa i takon situatës së kryuar në bashkin e këti qyteti pas dorheqe së pjetrit, si pas bashës partia socialiste e shkodrës u dorzuat e këtëm doshi dhe trafikanti po gjoka. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zbardhur para paskenat debatit e debatit të ndodhur në mbledhjen e degës së Partisë Socialiste në Shkodër një ditë para emërimit të Brisela Kadis në postin e kryetares së Këshillit Bashkiak të Shkodrës. Në një postim në rrjetin social Facebook, Basha thotë se për të shpëtuar Shqipërinë nga kriminalët në pushtet, duhet larguar i Dirama. Dje mbar opinioni publik një me debati me skupolës së Partisë Socialiste në Shkodër, nga ku del se partinë që qeverisë vendi e drejton Tom Doshi dhe se votat për Martine Edi Ramës i siguron krimi organizuar. Gja debatit të socialistëve me mesenit Admesin, për të mos i adërzuar shkodrën Tom mdoshit si cur të Edi Rama, flitet për votat e siguruara në Velipoj. Se një u amohon kontributin socialistë dhe a një atë një personi ashtë parti socialiste. Ky person është pëllum gjoka, njën nga trafikantët më të fuqishëm të drogës në zonën e Velipojës dhe të shkodrës, bashkëpuntori bandës e bajrave. Në Tiran, a vesh kostumin e biznesmenit që gëzon bështetjen e Edi Ramës, Edi Ramën, narkotrafikanti Pëllum Gjoka mblev vota në restorantin e ti në i qëndër të tiranës, Edi Rama darkon me familjen dhe fton shpesh mi që të huaj. Pëllum Gjoka është ortak me Tom Doshi në një nga hotelet më ruksoze pra mbloku të ambasadave, ku janë pastruar paratet traficeve me misht kriminel të Edi Ramës që i sigurojnë ati pushtetin. Edi Rama është angazhuar personalisht për të ndalur rejtimin e pasurive të tyre si pas ligjit antimafia, sepse Pëllum Gjoka ë bajrave në Shkodër, ndërsa Tom Doshi është ai që menaxhon çdo pushtet të Partisë Socialiste në qyrëqendrën e Veriut. Dëshmia e Senata Mesit se votat për Edi Ramën në Vilipoj, i mbledh një trafikant droge që pastron para të krimit në Tiran, rikonfirmon se vendi qeveriset nga një kryeminist i kapur nga krimi. Hajdutip psikike përdor krimin për të vjedhur ziedhjet dhe bashme krimin pasurohet në mënyrë të paligjshme, duke vjedhur shqiptarët dhe duke pastruar para të krimit, ndaj për sa kohë që në kryet të qeverisë tet Edi Rama, shqiptarët mbeten të varfër, të papunë et dhunuar. Ha i du t'ipsi shik përbën rezik për jetën dhe sigurin e të familje shqiptare, a i dhe krimi organizuar janë të pandashëm që të shpëtojmë Shqiprin nga kriminelët me pushtet duhet të largojmë i diramën.